Përshën të titonë dhe mirë sardhët në një video, jëm këtu me Hamzen, me Jusufin, edhe me të madhin Gafur. Përshëndetje! Përshëndetje! Dona me lujt kejnë fun run, si që shëshini që bukur e ka bua, po nuk e dim tash a është i zërt, a jo, unë e Fortnite nuk kom lujt, so ko Hamzen? Që dio? Ma shumë ka prej që kena lujt box fight. Mos kom lujt në dobro. Do me thonë vitin e kalum që i vjetë s'kom lujt. Që një vjetë s'kena lujt. Hadi po provojm tash. Urime vit i ri. Urime. Baba di. Po se vetëm me apo support me 03 në orën e fundit në Instagram me Landa Landa. A mund të vendo? Edhe fal ju kreç që ju brish nervat te statura jeme edhe e Hamzës. Edhe e gati. Hajt se skorda, se s'po mund të vitoj, do të sa ndik shëndoj. E pse na nair more? Bonë respons. Bonë respons, hajt. Ah. Me vetëm dy checkpoint ai ka çfarë? Ah, shumë keq. Paske me hek çtu. Që është vetëm 2 checkpoint, ha? Ha, dhe mira. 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 Ka dole, meci, ka dole! O, zhuri bonsera pa lirje se po t'ju hish kelma! Se zhuri t'ju e! Bo! O, zhuri! A, doj! E, po shkam ju boj, largoju një ju! Kejt ka njerë po boni! O! Shkim është duhet mëre? Ik! Ti e kalon se neve na myti! Hamza, ku duhet ve? Neve... Qaty nalë të keni, qëre? Ku qaty nalë? Qëre ku t'i pare? Po, qaty u ka po unë. Ta me dyta qaty jo? Majtas, edhe... E qështë dyta, pia t'i e për qështë... A vetë gjuna t'ja e qështë? Po, t'i e qështë, po, t'i e qështë. Hadhe kafi? Po! Shove shposh! Shove shposh! Hadhe. Qësa jo? O, e ne unën. E kyta. Po do e qështë? E, po t'ash me qyshe. What? E kryva, tash. Oh! Aha. Unë se këm kryve. Gafi ku je, qanë ka bërë, e mirë. Qatë mirë, qatë mirë, qatë mirë, mirë, ti tjeni, anime. Unë kam këcen, mëre. Po, normal që të këcen. Oh! Oh, familjen, ku më pruni. E që shdo të shuam, za? Si, u te... Jo, qatë ty, këtu. O, që shkërës më në të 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 cëkëllë? O, fa! O, është për këtë që? Aha! Aha! Tash këshirë, tash këshirë. O! O, shko po mëra! O! Hajtë, hajtë të lutëna! Të lutëna, këtë lutëna! Ajo, shko që pëjnda! Të lutëna, të lutëna, të lutëna! Hamza! E bon! O, zdi! Që tri ore mas me! A dhe mec një pit bëfë, smeci! O, dhe e! Unë e kesh! Krye, krye shpejt! Po, prej pregafi se të ma hek, është e rëzit, bre! Po, pse po na hek, mora e loqa jo? O, pa, mirë! Të ma hek e nërgji! Se vë përgjë të më fanë rënë, ko ka i mirë! O! Ku be qa jo që po na kop? Zdi! Ma sonal? Jo, jo. Ma, mëre! I doj! Kuja, ki kalu t'i kresua? Qem kopi pa shalohen! Mos pa i gali ki kalu shtua? E, kërima. Qështë kalu ove mërë burë? Kana, o, doj! Qërë unë, kërë me t'pare në kalu në që dy ove mështu? Qështë se kalu, mëre? Kështë kalu i shtarë ka t'me? Une, une, kalu i ta. Le, mos pa i gore. Po, valla. E që shë kalohë, mërba? Ku, pe dje, kalohë në të qështë. O, fuck! Ku m'ka qëmë, e? E, që glitch, glitch! Po, po, po. O, në sëpë më këthe dhe në pas. Falë, bëtë, sëke. U, sëpërë! Se po të blokon qatë qëmë, be? Zdi dhe borë. O, fuck! Ku qëmë? O, my god, ku... Po, s'ka dhe shumë. Qy, qy s'kom dek, Jusuf. E ku jeni u ratu, nuk kiri lorë bas, hajna. Ma, ma! O, ma të kalaj! A duhet me ngaj këtu? Po, normal që duhet! Aaaa!
Oj, kapi! Oj, o, Hamza! Hamza mos... Ta shurë e ipi aty të balir edhe sh... Ka njo, ka njo, e! Po, no, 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 ipi! E desinotim! Po, po, s'po, po, në ipi! E kena desinot fare, në ipi! E desinotim! Po, s'po, po, në ipi! O, Hamza! O, Hamza! Ate me ci, jepi! Qëtë slovenë? Gutu me ci! O, kujo! O, qysht ka! Qysht ka fri! O! Hyra dhe une! Ka jam shumë? Kom hit e fjutrat me ci! O, du të pëtër! O! O, dor! Jusuf, se dhe pëgutësh? Që pëgutësh? O, doj? A mu i dhe min drejsh grafi? Një bo dhe qish mami nësë ndërruje. E njësat një më të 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 nej. A dhe që qyre kryta. Mo! E njësat e më të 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 të. E qysh ti me qësa me? Jo me djum, jo me djum. Love, love, kret love. Kret love, a? What? What? Mirë të bo, bre. Mo! Gafje e kalove. Po e kum kalone qëto, ama... Tu... E ndrejt që ashtë shumë mirë po bënë që ta shtë gjërë. Që kjo Jusufi po t'di që kam fillim, zdi që ako. O, më kam bënë se ire, mëse. Ajde, ajde kape! I shala e këm kërë, to! Jo. Yes! Ajde, ajde! Mooo! O, me si ka daj! Me kalio, pa! Qërë Jusufi, u hraq! U hraq Jusufi me shtë to, pa e! E kryva! Ajde! What? A, zbër me ty, zbër me ty! O, e, shka koka e zorsh me qëtë! Ja, ja, kështë të të jo. Dhe të gjela. Për shpërni me a? Nuk bërë atë! Firmore! Kokë! Shka të atë, në e që i kom si të kokë. A! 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 Kokë të vëllaj! Jo! Pasha zotin e kaloje! Mo! Gafja e kalove t'i shte që po këtëm. Au? Që shë avu? E që... Me të se algon që atë jam? Që një rrugën tjetër se anë i s'mundi me shku, mos i lodni. Kalova krejtej. Hold da bo... Mo! Oho, ka e shumë e zërë ko ka. Eja, di shka po që kjo që tukë jam. Mo! Qështë? Mo! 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 Ka fej, ka jeti! Te pisha e mrajt, Hamza! Mo, që këtë rap? Rrimo! Ka për sto! O, ty të kapi! Oh, shit! Rova? Ko ku shka o që këtë të pisha? Mo! Të cëva pisha, mre? Pa, ta shkeni me po kur vini. Une? E kryva! Aza, pse u gute? Ik me se i kryva. Ku, Amza, qëtu kena me e? Reza tjetër! Reza mëre! Kaljova nga të mu. Ik me se, me se, me se. Hajde. Amza, teka? Reza shpejt, reza. Hajde. Qajo. Hold W. Didi. Erve një s'ki. A veç në dhe, a? Po, besu. U ku qa përkëm të uhekna. Ku? Ku? Hamza! Hamza! Erdo më dhe naq! Qarës që një... Tashtu, më zvet. Ku shkena me kry? Adi, Masi. Masi, adi ku du... Po, po në lipisa duhet. Ka ku për lipis, tre? Gafi, sosta... Që, qaq? O, vëtëm pa. Gafi, jesu! Hamza, ba! Me të mështu, ej!
O, zot! Čak je, to paka. Da, da, poršao sam be, poršao sam. O, poršao sam. Una si, babi. Kaka će ni reni, de. O, zot, pustila me moć medalje. A dim se skovo muci, kaj je šak i dve. Če tam dvi, kogu da me je. A tu je šip, a mi šip da pa šip. Pa šif, mrat, mi še sad dvog gleda ne? Ma, se diša! Pa šif, ta ne tre... Ik me se... Uvala! Hajde, hajde škodni, hajde škodni, hajde škodni! Le mi daš! Hajde, ajde paš! Le mi des! Pa šif, ta? Uve! Najven me šif, najven pa šif! Mecimo su gut, be! Su gut, a one u bojne restoran, pa zašto me hcune? U bojne restoran! A që të me shqip duhet, a? Po, ne ku me shqip, ne ku pa shqip. O, Hamza! Mo, bre! Mo, mo, shqit që aty, ku e ka shpin që kështë e ka bushit, ma! Në borë! Në borë, më lojka! Në ashtë a ju doke, dje ma letë, po shumë zorë! Pa, e mo! Qështë kërë? A, në Jusuf, dhe vërte për për nej! Kja? E, ku? Hade! E që të rejë të këtë desë, burë? Gafi, mësë një Jusuf! Se dega? O, nuk... Vëta, shka bële e gjënë, letë zë që... Sorry. E shka duhet me bo për mënar këtë rejëtën? O, me si po që tu duhet me si, jo të poshtë! A që që duhet? Që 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 që? O, kërë, anë? Jo. No, shumë shumë? X and a half hours later. Jo, marë, shumë gafe që e shukat për burë. Po, po më nëra me gjithë rrugën që tu, është një rrugë që së po muj me gjithë. Labirin të s'ka? Aaaaaah! Labe se labirin, po, është... Pja të zletë qëtë. E pëse po të rrugë? Po, po më kallë, nuk e tim se që kjo që tu, ojtë. A? A? Me pe lepi, në leqë. Po e lopo po hekët. Gatë. Po vala po hekët. Qapshe u hekë. Mo, bre. Am za di se shpulla të rej. Shpulla. Kuku e dhe me që gati, kuku. Aaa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 a
koha. E ti që të dhurotën, ku e ti që të dhurotën? Aj. Qa? Aaaa. E ta që shme dalë viktuit? A? Që shme dalë viktuit? I glicerat. Ty për bre kafi kjeri ta dhe kaloma qëto bre. Ma zin! Qik! Ti e pas me, prit pak! Ne e kjo kjeri dhe ku kuon të... O për qëse? Zë e ka qëtë orë për me gjujt për vitën në rrit. Shoni nuk... Ku rruga mre? A? Dhe borte! Jo... E kryvja? Jo, alo! Ngërç! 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 O, e krymi! Yes! E krymi, mama! Gafi! Ta është batëki të duesh me... Po, po, gjerë poshta ma e kisë një asi... Po veç, a nëse desa ma është dhe pishujt? Jo, s'ki fall damage, nuk ki. Ajo? Po, ama nuk duesh këtë në topë në batëki, duesh këtë një... Ku duhet? Por... Qëre e shetë diku qatë një? Aaaa, ah, yes! Bapa jam! Merry Christmas! A gjete? Qa erë? Merry së durat, ha? E gjuj! Shpesoj që ka përgjë që kemi do. Mësarën me bërë share, like, comment, dhe shihem një video në arshme, jeni matmaje. Subscribe po shanelin tjetër.